shpejt u ngrite. Si çdo ditë, pse shpejt? E po tashti ti? Çfarë un tashti? Ha? E mos pikaj tu ha. E ta marr drejt ta marr. Ke parti si arka mirë njeriu, vitë. Kur më inton që sot e tutje do e dosh ndryshe, e më edhe si pensionist. Se si të vjen? E ore. Po si kur të na meri një dy shishe qumësht. Kush, unë? E shdo thonë ata që më shojnë mua? Se u bërë një koqirë për shtëpi. Ja, njërë mësot s'pas kam qenë. Ke qenë në kozi, po. Le që nuk e patur koti, i kje që me natë në përpuse e këthesh e vonë. E drove. Jo, pse. Mirë, mirë. Këshu po, ndryshon puna. Lere, se shkoj vetë. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Pse nuk vjet edhe pak, Gjoqi? Do li gjoni. Aha. Të shprishur të rezi e punve, prandaj. Ke bartë madhe o birë. E, Gjo, ta mbanë rrogën më njërë. Për një minutë jemi shpatë dhe në tapet. Jo. Për sa përgjima si këne më njëzit, majnë? Mos ma bëni shpinë rëmuj, se sa po e regulova? Të rriqem me që krye gjyqtarja jo nuk është dakord. Le që s'jemi asë në një peshë bashkë. Faleminderit, babush. Kjo që bëre sot është fyerje për dinjitetin e naftëtarit. Ti ishte vaj guri edhe haj. Po qumështe? Po. Iko shejtan, iko që fyre që, iko niso se të babonë. Sini, ju faleminderit. Dokumentacionet, i kini? Urdhërojmë. O, shumë mirë. Ty një tjetër. Lërimi. Pasaporta teknike? Nuk i kemi. E prisja këta. Po ju, nuk e njihni këtë tip turbokompresori? Si jo, është i kopjuar nga ne. Por uzina jonë nuk prodhon më nga këj model. Modifikimi nuk është aqë lehtë. Paraqit një serv vështirësish. Ne nuk mund të japim siguri absolute. Por aji edhe mund të bëhet. Sa kohë do duhet? Të pak të një 6 muaj. 6 muaj? Me sa duket kolegu i bën logaritë sakte. Kushton më pak një kompresor i ri, se sa energjia që do të argjohet gjatë kësaj kohë. Prandaj që në ministri kolegu na afroi që të blejmë një kompresor të ri nga firma që përfaqëson. Me atë kapacitet që u nevojitet juve, dhe me një çmim të arsyeshëm. Mirë, zotëri. Ne do të mendojmë dhe do t'ju përgjigjemi shumë shpejt. Dakord. Ju faleminderit për mendimin. Mirë, pafshim. Tu një tjetër. Ka këtu për të menduar atë? Sigurisht që s'ka asgjë për të menduar, Gjoqi. Por duhet të tregojmë i të sjellshëm.
Ju që glite? Hajde, Fatma. Hajde të bëjmë një dorë tavë. Kozma, vërdo prena Kozma, vërdo. Ha, jo, jo. E orë, hajde, hajde. Po jo, po kod kalova, thashtë bëj një shëtitje këtej. Po miro, mirë, bërë, po hajde, vërdo, futë brenda. Hajde. Jo, jo. Që bënë? Po shtë bëj, zdiqë të bëj një rukë, ku të vejë me se të meret? E, ditë e para, ashtu janë o Kozma, mirë, po pasta ishme ndryshe, se kemë fëmije, nipë, mbese. Ja, ta ka nevojë për ndihmën tonë, Kozma? E, jo, lazi, ose qajnë vetër. Jo, Kozma, jo, nuk është ashtu, vla, jo. Ja shiko mua ti. Po, djalin e vajzat e mdaj i kam të pranë. Po. I kam si jo më mirë, mirë, po. Kam atë të voglin. Arbin? Benin, po. Edhe? Ma kanë dedisu lark, shumë lark. E te ka i mërim e një, gjithë një. Nuk e di më rekozi, po. Matëm edhe stërmatëm si kur ti vete bashkimit njëherë në zyrë. E kam patur nëzënës në filore unët. Po. Ta shti, është bëri matë kjera taj. Djali mirë, thonë, Floridia. Shumë i mirë është, ashtu është. Si tu ati? Përse? Ti vete njëherë në zyrën ati? Po. Apo i thua ti një fjalë për mua? Jo, Lazi, si va dianë të atyre i gjëra vetën, jo, jo. Po ti qa për qa bisedo me të se të pretë mirë ai, të pretë ashtu si duhet. Hajtë miru pafshim. Të blej një dhuratë për baban, Ben. A, kuptoj, kuptoj. Beni, hiç, mos tashun se po dalim teknologët e uzinës? E, mirë, mirë. Kthe, kthe, kthe. Jepi tështë. Në te të prezën, më vjen zor paso, ata nuk më njohin. Puna më dhe fort. Turprohesh do trotë siguri e çup. Hajde ni mos u bëj qullac. Dgjoj vetëm për atrin tënd, ha? Ta kam borx për dasën bën. Do ta pira kim me flak. Ndër, sa gjera në këtë jetë janë bërë së prapë i fare. Ja. Kur ke dëshirë për të bërë qef, nuk e ko. Kur ke ko, nuk e dëshirë. Ja, mare, kështë të thua ti, e? Jo për gjepë, pa, po vetëm pra të gjumi në mëngjezit, ta kam zili. Qyshe, zili ti mua? Do qohesh nga gjumi kur të të dojko kraj qefit, apo jo? Ja? Shu si ti, la fosë vetëm dembele, ta. E, atër parth, në mosh në këtyre gjumi është flotë. Qëla fosë, në mosh në këtyre. Mosh në këtyre nuk bëja spesor gjumi, po më vare koka tërditen aty në kratë pusit. Hale, babush, hale. Mos më zhej, sonde edhe kalakishët të ipim t'i zuhet në zhesh, apo jo? Jo, të shito të zhej me tërmën, më bevesh të shmi. Po, ruaj i natin për ditën më një. Si më kështë këshumë? E? Flonja, po ty nuk ka marrë madhe për mua? Më ka marrë, po jo kështu. Që nga një fshetësi këtu? Si? Ja, kemi edhe këta dëshmitarë, të ftohtë. Aku. I bërë dokumentat të shkollës? Mhm.
Jo, Flenja, jo. Vas që do t'i bëj fare. Ashtu? Po inxhinieria është argum për mua, nuk e thuaj dot, ja përse. E di ku ndryshojmë të dy, Vasa. Asgjë kundi. Ndryshojmë, ndryshojmë. Se ti mendon vetëm për të sotme, ndërsa unë për të ardhmen tonë. Ashtu? Unë nuk mund ta kuptoj jetën tonë, Vasa, që ti të bredhësh puseve të naftës, ndërsa unë të të pres një apartament të vogël. Atëherë ke ngatëruar adresën. Nuk duhet të dashuroj një naftëtar si unë. Po kjo mund të ndryshohet. Unë të dua, Vasa. Nuk di në mund të dashurohet edhe kështu. Të gjithë përpiqen tecin, të vazhdojnë universitetin. Por jo me qëllim, mama, që domos do të ndryshojnë profesionin e tyre. Bëje këtë për mua, Vasa. Flonja, po ka të tjerë para meje që meritojnë të shkojnë universitet? Po nuk janë djemë të Kozmas Elitës, e? Po Kozma e qymë të? Hynë si nuk hynë. Kush do t'ja prishte naftëtarit veteran që ka bërë kaq sakrifica? Ati nuk e njatëm. Vërtet, po sigurt virson. Baba i dorin pension. Ne po shtrojmë një darkë. E pamundur. Ndahemi tani? Jo në vete. Të ndahemi kështu? Mos u bëj marr. Ç'kem me Flonja, ke frikë? Këtë jam pasy, shikoj. Ik tani. Dhe mendoj mirë seriozisht të gjitha ato që të thash. Jo. Ti duhet të na kuptosh drejt, Gjorgji. Unë drejt ju kuptova në duket. Ju i trembeni dështimit. Nuk shashtu. Nuk mund të pranoj çdo gjë që mund të hidhet pa analizë të plotë teknike. Megjithatë, ne studimin do ta bëjmë. Shumë mirë. Atëherë miropafshim. Miropafshim. Gjorgji, erdhi bashkimi. Më fal. Më falni, Ivanova pak. Për turbo kompresorin diskutuat. Po, shoku bashkimi. Po, ka ndonjë njoftim të ri nga firma e huaj? Po, ajo alternativë. Ose një aparaturë re, ose të vijë një grup për të bërë studimin, projektin e shpenzimeve. Shkurt, ne do të vazhdojmë të djegim gazrat në repartin e koksit, gjersa të vijë veza atyre për të dalë. Ulu pak. Gjak të sërtë keni ju dhjën dhe Gjak Osmajt. E di që në vjenë rënd nga pyetjet e njerëzve bashkë. Në fillim, kur u inaugurua kjo uzinë, të gjithë pandenin sa jo flakë është si shenjë që të regonë se uzina punonë. Kurse tani, ajo është një fatkeqësi e përditshme. Po. Po, ndjenjat e tyre nuk kanë përse të na çuditë. Uzina është një pjesë e jetës tyre. Po, ju nuk vendoset asgjë? Ka pikpamje të ndryshme. Disa mendojnë se duhen thirrur edhe njëra të atë firmës. Kurse disa thonë se ky problemi takon atyre ministrisë. Ne të presim, të rrim duar kryq të... Ullë, ullë. Po, ka dhe një propozim tjetër. Po? Që studimi dhe modifikimet t'i kryme forca tona. Shumë mirë. Nise kjo është diçka e parakoshme. Pse e parakoshme? Unë dështoja që ndoshta është evonuar. Këtë lloj makinerie nuk e njohim si ç'duhet bashkim. Pasaporta teknike nuk është e plot. Veç asaj, është mjaft e kushtueshme. Tjetër rezervë nuk kemi. Po. Dështimi i provës do na kushtonte pezullimin e punës në disa impiante të uzinës. Ndaj nguroni. Ai ka të drejtë. Provash me përgjegjësi. Dëgjoj, Gjorgji, ti the që të vjen turp nga pyetjet e njerëzve. Mirë the. Njerëzit ndoshta nuk e dinë se ke hallin dhe ty të duket se ata i dinë të gjithë. Atëherë të vjen i natë me vetën. Sëngon ngruset dhe thua, unë do ta bëj këtë punë. Duhet ta mbajmë këtë barë, Gjorgji? Vërtet bashkim. Duhet ta mbajmë. Oh, Jaku paska ardhur. Mirëmbrëma, Beso. Rora, një uni. Mirëmbrëma, Beni. Beni? Me një fjallë këtu nuk ka nevojë për prezentim, ha? Me Beni kemi qenë shkollë të mesme. Benin e kam shoh nga më të mirë të rra. Vaso, urdo, fal pak të lutem. Shoferi ndërmarrje son, një minutë.
për gjitha ta që s'jel në shpi, Vaso ja thot. Këte e kam shok nga më të mirët. Rora, mos bëj gabim që vi sonde të kjo? Jo, pse? Po ti e ke arruar atë? Kë? Atë pra letrën. Ohu. Ka 5 vjetë që atëre. Që kujton fare? Kot, me që prej saj unë. Atër të duke i se të gjitha vajzat e shkollës? E kishim për detyrë të bjenin dashuri me ty dhe ty? U shkruaj e litra dashurie të gjithave. Jo të gjitha, Verona. E... Unë e kisha arruar fare atë letra. Beni! Rora! Hajde shpejt! Shpejt se u vonuam! Urdhër dite numër 1 i pensionist Kozmajt. E janë i shpejt se në u tha gurmazi. Hajde! Po ullu me të ullu. Ha, filoni, filoni. Kush, jo, se ngre gotën pa unjur. Se gja vita? O, vita! Ullu, ullu. E po edhe njerë mi se merë të shok. Mi se gjetë. Edhe në gzime tuaje, gaz paqin gjithmonë. Zvor. Zvor. Ajde gzuar. Gëzime paq gjithë jetën o Kozma. Faleminderit. Ha, zgjoj. Shokët më ngarkuan që unë të bëj një urim të veçantë për ty. Ç'të uroj? Çfarë të doj zemra u bashki? Më kujtohet një mbrëmje dimri xhaxha kur ti erdhe në shtëpinë tonë bashkë me baban. Ka qenë një vit përpara se babai të vdiste. A dita ishte pranuar në parti. Ti ngritë gotën dhe bërë një urim që unë nuk e kisha dëgjuar kur. Qofsh komunist, çdo ditë, çdo orë avni i the, qofsh kështu deri në vdekje. Sonde unë për ty nuk gjej urim më të bukur se sa ky. Po duroj me fjalët e tua. Qofsh komunist çdo ditë. Se lumë të goja! Lumë të goja, bashkë! E që më kujtove, vini dhe shpirë. Ashtu si që tha dhe bashkimi, të paqim të ri gjithë jetën edhe pa pleqëri o Kozma. Pa pleqëri, pa pleqëri. Me nderojnë nga do që me ndë... Aman, arberi, aman, he. Me nderojnë nga do që vete, gzimin tim asë se dal, qarë të tjeta nga respekti, kur me thonë shok veteranoj. Lumë si dhe, lumë si ti, O Kozma që s'ke pleqri, lumë si ne, lumë si ti, O Kozma që s'ke pleqri. Kështu të arqim o Kozma, në dasma, për një për e përmbesa. Gëzuar, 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 gëzuar. Gëzime pas një të monë, lumë goja. Amër shoko kërë inxinjerë. Me këtë bosh që kam une, por po, një qere për ndër, një qere një përmbesa të kështë më patë, për që do? Nga që më njej me prapa mua. U martohat sa i madhur. Apo jo, më i vitë. O e Kozma, më thoshi mu, për herë, martohat ashtë 20 vjeç. Gjenjë nuse si vitë. Jo, unë, pritë unë, dale. E, ore, aha. Qysh? Kusht i ste si ti, i zi si lukatë. E, miro, miro, i zi, miro, miro, po. Kur gjenja mu e lashë, o bëshë, o mashalla, punë i banë. Këtë sërmënja të kjo, të që për gjitonin. O vitër, o në gjanicëm. Pritë të në vitë të bëjë, por zhiloko. Të shove ty, të djeli linë më shpejt, dhe gazi zemrën des, kur shihemi të dy. Të djeli linë më shpejt, dhe gazi zemrën des, kur shihemi të dy. Si vete puna në nga usina? He? Pun plotë osta Kozmaj. Shumë gjëra nga kanë betu përgjys me duhet i krojmë vetë.
këto biseda për sonte. Hyshtile. Pse o tele? E pa mos të bëj zevzek, se i mërzite miqt. Asaj flakës do t'ja gjejmë ilaç. Gjorgji me disa shokë kanë marrë përsipër që ta kryejnë vetë këtë punë. Ashtu? Po kështu olla vos më mati, pse s'thua ti, ha? Nuk të thosh javën? E ç'më thosh e o Kozma? Ti gjithë ditën për ta më bisedon. Ja me. Po nuk të thosh o mos mërzit për Gjorgji një rinjë natën vënë? Jo po ti Gjorgji, kjo që nëna, vajti një natë se e. Si e dhe në batarie se më mftohesh ama. Hajde mire. Mire ka në zazi. Hasmi kokën poshto, gazeto na malilat. Hasmi kokën poshto, gazeto na Dole atë marrë pak ajer, pëm vapë. Ka kohë që jam zhjuar, në reti t'gjo vapat. Dua të të shoh të gëzuar babaj, Gjorgji. Pse më brëm, nuk isha i gëzuar. Po, miro, miro, po ka gëzime e gëzime. A di kur i kam patur në gëzimet më të mëdha në jetë. Kur keni lindur ju, edhe kur kam patur një punë kështu të vështirë për të bërë, edhe e kam bërë, e kam bërë mirë. E këto tash i babaj, dua t'i shoh të ju. Kështu e ka jeta, me radhë, eh? Haj. Nja dhe kafe, babajt. A, shtu dhe. Gëzuar. Të bëftë mirë. Nore, e pas kam bërë të mirë. Ha? Të mirë. Se më nga të gjoni o tërme. E di gjerë këta punë të shpisë, pas ka nga të lezet në e vetë. A, lezet i malë fort, babush, nuk e shikon. A, pëse të leqyre? Do të bëjnë kafe dhe ty? Ba, në asë një mënyrë. Pa, e di unë, ko të pyrës, për që nga unë, do nga turizmi zotë rote, falem. Ika. A, shpet? Ditën e mirë. Hajë mirash. Ditën e mirë. Ditën e mirë. E, ja vaso! Më vonë, vite, më vonë. Aha, se t'i ku ora? Do të rje dhe sonë, usta. Ty shke le? Po ty, për kënë zito? Kemi informacion politik. Ah. Ditën e mirë. Ah, mirash. Ore, vaso, po të pyta ke le? Le? Le, jo, babush, po. Nuk thot gjenë njëri. Ata e din që ne kishim darkën e dekorimit të ndë dhe... Testuati? Në rovë se bepine. Po mirë, ty vetë nuk ta fare me rako, apo gjysha, po shu. Kur rafësha, mu zë vrafësha ti? O, babosh, po me të përpjekur e ke marrë me mua. Po do e mos e birë se ka filluar të përqej rahatire, sho se s'po të përqej me puna, zana të jotë, ndaj. Të bukur zana që më ke dhe, nuk e shikon. Si there? Ate që thash, baba. Po të rjetën pus më pus, ta e kurin me dhem. Nuk ta këshim dëgjuar në njërë tjetër. Se ti baba ta bën borç nga njërë, prandaj. Po mirë, ti u pendoje që berat shkollë për teknik nafte, apo? Po kjo nuk ishte në dorën time, baba. Në moshën 15 vjeçare, asë njeri nuk bendos dot me kokën e vetë. Ashtu, ha? Po pse, tashti që u rritë, bërë i mathi. Tashti? Tashti ja, baba. Ja po ta them që ta dish nga unë.
Se kishe mundësi të më bëre diçka tjetër, ja. Ti je komunist, baba. Je naftëtar, veteran i dëgjuar. Unë e di që zanati jonë, dhe imi dhe juti, zanati naftarit, nuk është i letë, dhe shumë i vështirë, shumë i ratë. E di që ka dhe zanat e tjera më të leta dhe të rahatshme, si do që edhe ata kanë vendin e tyre të ndërruar. Po të duhet dishin gjama dhe këtë ta dish mirë ti. Po të mos i bëjmë punëtor, djemë dhe vajza tona, ne, komunistët, po të mos i qojmë ju ati ku është me vështira, ato ideale tona pastajt. Aha, i mori lumi, po duham t'u lëmë amanetet tona. Kështu, bje, kështu. Unë ju prisa që në orën 2, nuk ju lajmëruan? Po, po, por, nuk mund të dilje. Shumë mirë, shumë mirë. Letrën mamas, e morët? Ne mund të bisedonim një vend më të qetë. Që dhe që ti? Ti paket, dhe një shkërës. Më ndjeni, ndjehem disi, si t'ju them, i emocionuar. Por me sa shoh, edhe ju... Miras. Ja, a ulemi atje? Është një lokal i qetë. Na prura 10 minuta me vonesë. Mos haro nese në orë 6. Mirë, mirë. Bebe. Faleminderit, Gjagji. Sa e bukur. Shkoni lozit, Gjagji. Do lozim tani? Hajde këtu, hajde vaso. A ti e ike, te pasqeria. Gjabana, i e plak i djallëzuar si Omer Gajami. Ha,
Po ti? Flonja, thuaj miru pafshim ati dhe e me mu. Nuk mundem tani, Vasa. Takohi me më vonë. Ik të lutem. Pse? Ti nuk dojtë nga shikoj bashkë këtë tipi? Njihuni. Një mik i familjes. Me Vason jemi shok pune. Gëzohem. Gjithashtu. Nuk zim punoni bashkë? Jemi në sektor të ndryshëm. Unë kam karburantet. Dukeni. E po? Flonja do vi me mu. Do shkojmë në laborator, do marim ca preparate. Ajo ka qërsi. Preparate? Qfar? Turlilloj. Miru pafshim. Miru pafshim. Ndosht të takohemi në mbrëmje. Nuk e di. S'besoj. Miru pafshim. I them gjë mamas? Thuaj se do të vi vetë shtunë. Aman, Vasa, ti e të mershëm. E di. Sa jonë ca gënjeshtra banale. Do marrë preparate. Po ai është vetë kimist. Profesor? Profesor, ja. Po inxhinier kimist i njohur. Ja, për pak desha këputa, Flonja. E dish do i thosha apo jo. Do marrim ca preparate me lulles qufuri. Ti ikën ka ca bujtë. Mbrëmje duhet të kthehem. Kaq shpejt? Tani që unë kisha nevojë për ty. Vërtet? Rregullon ndonjë raport 3 ditësh? Pa, punë që s'bëhet. Jemi në metrat e fundit të shpimit. I shkreti djalë. Sa sakrifica bëkër ka për mua. Pse, jo thua? Po, unë a bëj sakrifica për ty? I që fara? Bëj. A i buri shpe që parë kështë ardhur për mua? Ja. Mos kishit në një bashkëpunim tekniko-shkencor në fushën e kimis? Unë nuk talem, Vasa. Dikush nga njerëzit e ti u ka jurë për mua. Pse qërë si këtë ala? O që më shkullje, Flonja. Më falë, Flonja, më falë, po nuk e di pse më dukë për të qeshur gëmë vjesëri. Nuk është as pak për të qeshur. Bisedove me baban për të drejtën e studimit? Bisedove me Gjorgjin. Tani sikur është vonë, thaj. Dokumentat janë berë. Pas një muaj, niset një brigadë shpimi në kodrat e valshit. 6 orë largë me makinë prej tij. Dhe ti do të shkosh? Lajme të bukura, msolla. Vasa, më duket se është koha të të bëj një pyetje që duhet ta mendosh mirë. Më do ti mua? Këta pyetje duhet ta bëja unë, Flonja. Thuaj të paktën babait të ndërryjë të cilin institutin e naftës. Pastaj e shohim të dua apo jo. Ndoshta ti ke të drejtë, Flonja. Unë jam rritur në një familje ku babai mungon dhe shpesh. Nëna ime nuk ankoi. Kjo që kërkojnë prej teje nuk është as pak e arsyeshme. Ndajemi tani. Takohemi në Bregdet në orën 7. Mirë se në ardhe. Ja dhe o mirë se të gjeta. Ky që e patët sot shu, a vash? Ashtu kot me një rast për bësh. Ka ujë të ngrot në banjë? Ka ujë, ka. Qit? A majmona, majmona. Peri të kërkoj i qofer ty. Aha. E ashtu e kishim një mua beza, bësh. Se po, s'keri në një avarin puse. Jore, unë kam dy të djelet e pushimit. Po tani në valjë të punës si pas kanë dhëne? Se mungon një njerë jelë babush, sonda s'do t'ja di fare. Shpona, shpon! Shpona, shpon, si jo, të shpofshin, trut të shpofshin. E se ta njohë më njën ty, dhe? Më ngrite mizet, më ngrite. Kok shkem, harakat. Shaj, babu, shaj. Shaj se në këtë shtëpi, unë jam bërë tabel qitje. Qa e bërë? Tabel qitje. Pa qeshe, ha?
Ama mos jemu në shtëpi, ju haroni të qeshni fare. Ja, po. Ta mbushni gotë. Nuk e duhet. Jo se desha të muroje, babush. Këta aguride, këta harakat, të tjerë dhe qmojnë aqë sa duan të bejnë për gjej spusi. E po ja, këtë se besoju. Po këtë e djela shoku bashkim. Bashkimi? Hajde, babush, hajde. Diçka vlen edhe djali Kozmas Elidës. A, kështu qenë ka puna. Jo, more, qenë djali Kozmas Elidës, di, pa shiko. E po kjo është pra, që më nxe më tej për mua. Ti jo, këtë nuk dhe pranosh, e? Eh? Nësë unë t'i njo më mirë se ata. Ty a klomas ka hirë puna në gjak, më shlafos. Për gjej spusi. Po mirë, babush, mirë, mirë. Po mua nuk më kanë marra koma mendimin. O, Kozma! Po pse na vononë, po t'pres? Po ti këtu qenge? Ja mirë se na erdhe, oj madhi Gjabano. Bise djeta. Qëto të sonda? Shpojmë, Gjabano, shpojmë. Ha, sa thellë vajti? O, gati 3000 metra, edhe vazhdojmë akoma. E di gjonë, Kozma. E. Qëlloj sonda shë? Janë sonda të reja, shumë të fuqishme. E po t'gjo këtu. Ti mbani mirë se nuk janë blerë me hazinet e merhumit ato. Janë blerë me djeshtë në popullit. Foli, o banu, foli. O po e ka me rak veta jo, Kozma. Bemo babë të dëgjaj i thonë një lafit vjetër të popullit. Ore, vazo. Urdo, Gjabano. O po e shoferi juaj, ore. Nuk la njeri pa pjotru ande në kafene e, për tyja. Interesant me disa njerës, babo. Ja, prit, ote prit. Tani, nuk ke ku të shkosh, apo jo. E shoferi ka ikur, dhe? Po shoferi nuk di gje, babo. Ku e di e i, se si... Ti i ki uno, Kozma. Rio, banë, rio, ty t'kemi tonin, rio ty. Vaso, të pyet edhe që pare nuk më përqyqe. Përse ke ardhur? Një njerë rije i nga daron të gjitha kotë të kodit. Vaso, të pyet a përse ke ardhur? Po, sigur të them se dua një vajzë, baba. Sigur të them se unesër duhet t'je me zhdo kusht pransaj. Zhdo thua shtani. E shdo të themër, bje. Në qofë se e o vajza të do vërtetë, ajo duhet kuptoj se ka disa gjëra, disa detyra për para cileve të dashuria, i qëtë më njanë, e bëhet më jarësushme. Ja, ti më gënjeve mua, mos u skuqë, banu është të vini. Jo, jo, nuk kam nevoj, asë më uri shkokën, asë më kërkështë falur. Përse e bërek? Kam kuptuar, mërë bjerë. Unë duhe që ti të bëhesh njëri. Dhe jo i voçkëll, kaq! Edhe për atë vajzën, do të bisetojmë prapë. Ama për gjej spusi nuk të le të bëhesh si kur qameti të bëhet. Mirë? Vaso, vaso. Shkojmë, më bërë. Shkojmë. Alo? Shoku bashkim. E di si është puna. Sonde do të bëj një provë. Ka shpirit? Hë? E ju lumt? Nuk është provë përfundimtare, por besoj do nësjaroj shumë gjera. Do vi pa tjetër, ja sa të mbaroj pritin e popullit. Hyrë! O, mësus Lazi! Urdhëroni, mësus. Urdhëroni. Tu një tjetër, shoku bashkim. Si jeni? Si shkoni? Mirë, mirë. Për moshën nuk bënd të ankojmë. S'pun kemi ne me moshën, aja bënd të sajën e tonën. Ashtu e, shoku bashkim, ashtu e. Po kemi ko që se mi parë. E po, jo vetë ashti keni punë. Edhe unë po, shtëpia private ka telashe. Njërë duhet regulluar gardi, pastaj duhet regulluar qatia, pastaj duhet spërkatur hardit. Dorën dhe pak rakin si vjetë? Pak, pak oj gjithë, cër, të njere me presion. Ajde, urderoni. Do urderoni të aprovoni. Me gjithë qefë, ja kur të jash venin, ala me djale mora i këngës si mua vetit. Ashtu është, ma shoku bashkim, ashtu është, po, që do. Dele pa qumë është për mua. Po pse, si e ka halin, Benin?
Hajde, urdurun. Po si e ka hallin? Po e kam shumë larko, shoku bashkim. A këshu tja i së është asë për vete dhe asë për mua. Po mirë, ke folur me shokët e seksionit arsimit? Kam folur. Ska vende, më thonë. Sa i thonë tërkit në dertë qurdë? Jo, më vërtet, këtu s'kemi vende. Kemi shumë gra me fmi. Ja ti e di vetë. E di, gjanëm, e di, po, si do qoftë. Kështu që... Djemve si Beni do t'i takoj të punojnë dhe cako larkë familjes, apo jo? Ashtu është, gjanëm, ashtu është, po... Ka dhe atër legjo është oku bashkim. Pa ka bryle, ka dhe miksire, ka tarafe, pa ka raste kur harojt edhe luft e klasave. Për shembull? Ku? Shta s'gjas, gjera që ndodhin është oku bashkim. Jo, më suslazi. Tu jemi në zyrën e partis, dhe biseta s'mund t'i lem pa kokë, dhe me nën kuptime. E po ja, është ajo Havaja, qupa erën ta filit. E njo, falo burë ka qenë. Është e drejt që vajza e tijit ka përdiset në mes të qytetit, edhe djali im, nip dëshmori, të qaj baltrat? Ajo gruja që i theti, vërtet e tila ka baban. Po është gruja një punëtori të mirë, është nën me shumë fëmi, dhe kryesori ajo vetë punon mirë në shkollë. Tani si thua ti, të qojmë të grua me fëmi në vënd të djali tënë? Nëjse, gjanëm, një shemba dhash unë, po... Arsimi ka vrima sa të duash. Po thua që ka zënë vend gurje dhe nuk lëvis. Lëvis, mësus, lëvis. Pa ma kur duhet lëvis. Dhe jo ku na bëhet mirë neve. Nëjse, gjanëm. Të më falin për bezdin mua se mbasi u mërzita me ato që u thash unë, po... Jo, për kundrazi, kur thua se dua ta kem djali në afër, kjo s'ka asgjë keqe. Po kur thua se duhet të transferohet shpejt e shpejt se është hip të shmori, këtu ka bon mësus lazi. Edhe mua, më vjen keqe, unë të rikujtoj ty ato mësime që ti vetë mi këdhe. Përse e ramë dëshmorët tanë? Mos valë që një përit e tyre të këzonin privilegje? Jo, mësus lazi. Kemi nga një shpi tonën, personale, por kemi edhe një shpi tjetër, të madhe, të përbashkët. Hyrë. O, Kozmaj, urdërëni. Shoku bashkim, kam ardhë zimin. Nuk e pranoj unë, ti e më i fort. O, bëlleri shakadze, po më gjerë koka ty muaj. Po, mirë atë respota prish, kemi edhe mësus Lazin. O, Lazi, ti qenges të furare. Qyshje? Mirë jam, Kozi. Ca mirë që qenge ti këtu, Lazi, se... Ytë birë shok me atë karabushin tim, dhe... E ku që ti po të bisedoj, bën dhe i të vetën. Cigare, dhe? Ajde, mikë prisë, ajde, ciri kujke. Ore, bashkim, urdro, digje për ti mbirë ti, për vazën theme. Cfar të dimo? Po, se dhe me këdash kanë të bëjnë për gje i spusi. A, po, mazuri veshe edhe mu. Ah, e s'ma ke thënë? Po, kjo është në varësit e drejtori shpim kërkimit. Po, ti pse shqetsojsh ka shumë? Qysh pse shqetsojme? Po, se është mbire, se jo detyrë do kokë tjetër, tjetër kockë, po naj. Po tani ata u rritën do majnë dhe përgjësira. Po dakor, po kur t'ke dhe në prova se e kanë me haka, ma, jo këshu, apo jo, Lazi? S'disht të thejmë, Kozi. Jo se beq ma me i tonë njëri aty që mi që ka dhe në prova babaj edhe i birit duhet jetë me i miri shokve. Po kush e thot këtë? Mor, po, unë urojtë mëse thot as njëri këtë. Veq po t'a them ty si sekretar që jetë, veq e t'u thuashe. A i këtë nuk e meriton, ja këshu e. Po mirë, sonde po vinë në shtëpi bashkë me Gjozin dhe e pleqërojmë të tre. Mirë? Më falni pak. Mire kishe ti o Lazi. Qfar? Pas kemi plot pun për të bërë. Nuk ka asë një aksiden. Ja po vinë me njëherë. Qfar ka ndodhur? Një avaria rëndë në pusin 127. Edhe pikërisht tani, në metrët e fundit të shpimit. Po ta merë më nere, se ta mam tani që duhet i bëjnë sytë katër, shkeli regullat. Po vidhë unë. Mësus Lazi, të na falni. Bashkim Arbir, të mpalisht ti mua, ditë në mirë. Mm.
Vaso, ja tu jeshtë? Hajde, Ben. Qënë nga vetëm, shumë? Se më zvanohat të dhe? Për cigara e dolde. Po, hyrë. Baban të uaj e pash me makinë tjese me shkajtësi. Ishte edhe bashkimi me të. Ka vajtë në dojnë pusë me siguri. Edhe i matë vajtë i sotë bashkimi. Për të trasferimin tëmë? Po nuk deshe që të vinte, o zumë. Pse nuk do në vishë në qytetë? Dua, si s'dua. Ndryshe zota besoja. Ndua, po kërkesa ime për transferim, kujdo të didukoj e para koshme. Unë nuk kam bushur as 2 vjetë në fshatë. Rezik t'i këtë thëmë do një buda dhe lëk babaj bashkimit. Sil ma t'jalin qytetë, se atje ku është rezik as nuse nuk i japin. Ti si e nga ta që a gjenj nuse në prindrit. Ja, prap më nga smove. Ashtu kotë. Për kokë në Vasos. Rora. Vërteti, nuk do që ta kujtoj me atë letër. Nuk e di. Po ku je, ku je? Ku je se umbe si gjylpera në kashtë? Una pëti. Rora, burrat duan shërbim të shpejt. Ajo nuk do të rivaso, erda për të marrë vetëm kitarë. Ashtu? Takojmë më shtatë. Zdi, Beni, në shtatë jam i zemë. Takojmë në të të gjusë. Miro pafshim, Aurora. Miro pafshim, Ben. Aurora, që ishte shumë që më priste, Beni? Ndoj në gjusë more. Po, vetëm ishite? Po qëfar të oshit? Flesnim për shumë gjera. Për shëmbull për dashurin. Për dashurin e? Ja, është nga qenga. Daso. Po ti mos mërzit se asë gjithë s'ka ndodhë mi disnesh. Pse më ngre mizat atere? Le që kote më me kote. Ti e qupe urtë, qupe mirë. Po pëse të urtë atë s'kanë të drejtë bëjnë dashurin? Baso, po pëse më bëjsh i tjilë ti? Ta marrë djallit ta marrë, ora. Ti nuk e kuptonë do të se sa zore kanë ata që kanë motra. Pse? Po se si të vjenë, moj. Me një fjalë nuk të vjenë mirë kur mërveshë ajo... Të bëjt dashurin? Ti flasë vlajt për dashurin e saj? Ose vlajt i plasë motrës për dashurin e ti, hm? Po pse ti e di? E di. E, Rora, Rora. Po vjen dita. E lem të modet. Mirë si të duash. Në prapë më vo. Beni nuk është djali keqen. E, mos tash ndryshe. E, mos po lumbët e mamas. O, Vita! E dashur mama! Këtu ka edhe personalitetet të tjera përveç Kozit. Nuk t'i zesuri ty? Mori pa udhë. Po me këtë thale shtë, me maman tënde thale? Po jo me mama, jo, po si thot e i lafi vjetër, kur vjen pleqëria, shtoj dashuria! Shoku bashkim. Si ndodhi? E papritur nuk ishte, mundet të vitoj. Po mirë janë të gjithë? Mirë, mirë. S'pati ndonjë aksident? Jo, jo. Aty në telefon s'të besova, zëri të dridhej. Qështi, e? Avaria i ka këtë gjera. Erdhën specialistët avaris? Në rrugë e Sipër, jo. Nisa ardhe o shta Kozmaj. Nisa ardhe. Po si kështu morë djema, po si kështu morë birë. Po, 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 ta mandashi, e? Me dhe dhe fundit, e? Po si të vjen ndryshe këtu t'ja mjeshtri avarive? Qarkov, normal, qarkov. Si, inxhinier. Mirë.
Mirë se ardhe që u përshin. Nuk bën asgjë nga ato që kërkoj unë. E, mirë, mirë. Ti kërkon ca gjëra që... Ti vetëm premton. Premton dhe sa ndajsh prej meje i haron të gjitha. Pse trembesh kaq shumë, Flanja? Nuk është mirë të na shohim bashkë. Ti ke frikë, Flanja, ke frikë. Ke frikë nga jeta. Nga të papriturat e saj, ti edhe nga dashuria ke frikë. Mjafton s'kemi që bisedojme. Zinë sigur nuk drinë ma, apo jo? Vërtit, mama. Flaka i fakilit që nga ullur fare. Moj po, nuk punon uzina sot? Punon, moj punon! Dhe son të punon më mirë se kur. Ka që ledisht e kjo prof, George? Jo. Pse? Jo, farë se... Kompresori kushton shumë. Dhe defektet mund të nxirin jashtë përdorimit. Qudiva, so. Sa të letë e ndjeka vete njeri u në këto raste? Ecën rrugës kështu si në ajër, dhe çdo gjë i duket e bukur. Pemët, pallatet, njerëzit. Vajzat që ecin bulevardit. Edhe vajzat, pse jo? Dhe çuditë që nuk i kishe vendre më parë. Babai nuk e le pa lagur këtë ngjarje. Dere mirë. Megjithëse si zor të vi babai sonde. Pse? Ku ka shkuar? Kishte ndodhur një avari në një pus. Vajti me bashkimin atë. Ku? Te 127. Po. Çpatet di. Hajde. Dhe, dëgjo, mos i thua gjë nënës.
Ti e di sa merak bete. Mir? Më rofsh, o bir, më rofsh. Hajde, bukën djali, qëpi. Me gjatë e unë sonde duhet jam atje. Ti the se ke disa ditë lejë. Ajo që ndodhi atyre mund të në ndodhë edhe ne. Kurse unë? Vaso! Lërinën. Keni qenë të djegur për të fejura dhe në bërë. Sprisni do të sa të kthesha dhe unë? Të shkelur atë si kemi bërë akoma. A, si pas kanë bërë akoma të shkelur. Po kjo që bëni që quhet? Dashuri. Dashuri me lejen e prindrëve? Modere kjo, unë nuk e njoh akoma. Ikim? Ikim. Hajde. Këte, këte. Nën, e gjenë do të kush puna vjen? Gjagjivaso. Gjagjivaso, gjagjivaso. Vaso, këtë që Gjagjiva, su ma e mua të ofit, ka qërel si vogë.
Babaj, mirësht është ti? Mirësht. Flakët po i mbyllet. Nuk dhe gjeqesh. Nuk më traguon. Po ti gjonëm si së më tragove një lajmë. Babaj nuk deshte. Mose shqetson një kod vasën, thoshte. Hajde, arroge minjër. Qupër, po vaj një rita. Në u bërë e firarë, më shëjtanë. Kështu jam më bërë. Arakat. Kush e thot, ma, kush e thot? I presë gjuhën, i presë. Si i ke duart tani, papa? Miro, miro, s'ka një duart. Ishë një gritëse e vogël që. Edhe kjo më tepër nga pak ujtësi i me ndodhi. Ja, vasë është i bësh. Më filloj të arroj zanate. Ja, kote thot, ma, pushë. Po unë para një ave mora vesh, papa. Po edhe nuk vija dot. Edhe në pristim tita ditës. E di, papa, e di. Edhe bere mirë. Aq na gëzuat me atë pusë sa zbehet e sapë. Tërë qyteti këtë kanë gaj. Edhe gjo. Me tërë e zonë shu është, dhe. Ka shumë perspektivë. Edhe të themi sekret, po. Me stona, o mos e marrë vesh njëri. Më u bëj merak për këtë duarë, se e në kasi mba i lidhur babaj që më më ndërgoj o të më për qumë, ishte. Mirë, mirë, i janë ma tanë të një. E, bëj mirë? Kur do? Ashtë si më duke shumë asot. Unë? E më duke sa i mërzitur. Jo, baba, nuk kam azja. Se më do të dalësh. Pse? Ashtu si nga herë. Nuk do dalë me, papa. Erdha të ri me ju. Ti harrojmë ato tani, ti harrojmë. Nuk është aq e lehtë, babush, jo. Duar duhet i kisha vrarë unë. Ti mos i vrafsh kur. Asnjëherë. Vetëm po ta doj kjo Shqipëria jonë, atëre po. Po, po.